Me ragu, cili është komenti yt? Respekt për Gjengizin, edhe kur të inkuadrosh skuadrën, edhe kur fiton mund të shkon në zonit, çka do që të folsh, por folin ja 5 minuta, në fund tha du të me bo një analizë, tha se mund të jem në eufori e tjeri tjeri. Unë e Gjengizit prej këtu i thëm që nuk është malet mu bo kampion se sa me fitu barajin. Për mu bo kampion është maraton, duhet tër vitin me fitu. Andaj, ai që është kampion, nuk je kampion i ligës pare, ke inkuadru lirin prej barajit, nuk është fundi i mirësis as lirisë, as trajnerit, kështu që rruga e ti me lirin do t'jetë shumë e vështirë në Superligë. Pra Oda, për jasbej meritat pak, apo mdukës? Jasbej, po është reale. A e mposhti taktikisht Panadicin edhe në fush, ashtu si që thanë, në deklarat? E mposhti motivi edhe morali më i madhë, nështë atësilsin pak më të madhe bra lirja. Po. Oke. Unë e mendoj që sot nuk kanë qenë vetëm 11 futbolist fush. Ju ndoshta nuk e dini, po unë e di se aty jetoj. Është një mobilizim, u konë një mobilizimi tërë qytetit. Prej ma të voglit dherit e ma i vjetri. Gjithë qyteti është me flamurat liris, ura e gurit është me flamurat liris. Prej njërit më të thjesht në qytet dherit e aj politikani më i mirë, apo ishtë sportista krejt, edhe për atë arsye po mendoj që Liria arriti sot fitoj, sepse jemi bashku që kjo i kam mungu Liris viteve të fundit, edhe sot po festojmë. Privatizu, edhe kjo ka ndiku fundu. Po, ndoshtë alë kjo, po edhe themelet e këti suksesi janë vë edhe vitin e kalum, sepse Liria edhe vitin e kalum ka pas rezultatit mira, sidomos sezonën pramerore, që prej vendit 7 arriti të shkojdirin barash, me penalti humbëm, po sot besimi i krejt qytetit, mobilizimi, energia pozitive, u konë po djevë, edhe fund po festojmë. Trenerin mundet me folë, ka punu, është merit e tina. Kusho trener më i mirë? Rezgjepa apo Panadic? Tash, duhet me folë me ndeshin e sotit, pa tjetër që Rezgjepi. Ja, kjo sështë, kjo e relative, kjo asë guzonë mu diskutu, se sështë barometri ma i mirë. Se guzonë mu diskutu? Po pse, mund me thonë i sukseshëm dhe në nëndeshe i pa sukseshëm. Jo ma i mirë, se ajo është unë sistematikë. Po ne e pysim. Po e qartë, edhe jo Rezgjepi, asë një trener, i Superligë. Cili është më i mirë, Panadic apo Rezgjepi? Nuk e di, se s'kom punu me ta. Lumnica? Jo, veç po të më të përgjesh diçka Gjengizit. Na e kemi detyrën, punë, publike, profesionale, mu marrë me trajnerët. E ata jo me analistat. Ata du të marrë me lojtarë në fush dhe me kundërshtarë. Njeri ka pas fjallë me analistë, jo, ka pas ndoshta... E kuptumë, do një opinionit që nuk... Karavoj, me sfëshorë kom lujtë, i kuptumë. Po, po. Kur është për të njërë, se jo, Triti ka... Javë mendimin e ti javë në kalume, këto javë pati rezultatë me një hershëm, kështu që... Erdë Barella. Barella për Italisë.